Po ti falere, po i mora se ky që po vjen diu me kesh, me pasene, me pedena, me lasaina, me vërëvena. Qa do, qa do, bu, të më gjithë me ty mu. Qa kjeri? Pa jes kandidat i pava, bava, va. Varvara? Hej, i pava, va. Va fankullo rezotri. Hej! Pa jes kandidat pava, i shpeta, i shpeta. Si ka këto që? Nuk ka, pa i shpeta, do fillon të, si mi kapi. I shpeta, i shpeta. Ah, që shpeta. Bëjmi gati, fillon, ba, ha, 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 Jo, më minga, mi mbrëma dite për... Randa! Në në atë me rove, o të herë dhe jeri. Sot kemi ftuar një kandidat për vajtë që do vinë në studin tonë dhe aji është Gjergj Bojadzi! Mi mbrëma të gjithë, mi mbrëma të ndërruar gazetar. Të ndërruar gazetar? Pse na një? Sigurisht ju njoj, jeni figura. A, e shikore, dimo, e shikore si e një fshatari fshatarin e me jo. Erre, ajde, ajde. Fshataj, fshataj, du tje, oj, po kësh, tiranës purë, shmenë këtë janë, të fshataj, du, fshatë në godë. Kushtar? Nga? Pa pjetë, a i rinë në fshatërë, a i mbjellë domate, rime dele, flame pula. Që qatë du, tje, që flame pula, të. Erë? Që flame pula? Po, jo fle këshu, fle erë, dhe ma kujtoj ma fle në kotecërë. Jo, palaqë, më këtë dhe me nga po të sajtë. Shko, unë jam rasti veçantë, jam fshatar nga qyteti. O, fshatar nga qyteti. Po, pëse kësu, pëse fshatar nga qyteti? Kam ikë emigrant, kam ikë nga qyteti në fshatë, dhe ka ardhë koha të bëjmë dhe qytetin si fshatë. Qare? Si, qytetin si fshatë? Qatë taletje? U me si ka nga fshatë që të bëjmë qytetin fshatë? Plarej, durohet të ere bajkës lopës qyteta lënaratër. O që? Jo, bajkat leti lëma tje ku janë, po të eqim bajkat e politikës nga qyteti. A shë po? Dë shumim. Ate, kam një pyrje për një, zoti Gjergji, zoti Gjergji, pëse vendosit ti tjesh ka kandidati pavarur për baskinë e Tiranës, pëse vendoset t'jesh kandidati pavarur? Se më ka ardhë majtë hundës me këta politikanë që mendojmë që ne jemi dele dhe ka ardhë koha të tregojmë se ka dhe qytetarë në këti qytetë. Se njëtë mirë të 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 Qyte piramida o gjitha të të bolevardje, orë, balaqë. Të dukje. Ta në të ilë vajti gjitha tje. Ja, të thot vetë. Qa të thot vetë? E kam gjithë, është të vërtet. Është e vërtet? E kam me foto, e kam me kamera, e kam edhe me blok, më falj, me ditarë, dhe shë me thamë. Ma më trego mua foto e video ti se shu thamë dhe për i lirë metën, po doli montash. Më gdiunë. Juve keni qënë dhe drejtori nuk... Nuk ka qënë drejtori, për që? Ka qënë drejtori nuk... Nuk ka qënë. Pa ti pa thua, palaqë! Ore, i nuk... Nuk ti! Jo, i... Nuk ky! Ore, drejtori nuk u dhe i kesit. Ah, ke qënë, për? E vërtet, e kam bërë dhe këtë punë, po këshu e ka kjo botë, ca njërës duhet bëndë dhe ca punë të vështira dhe ca tjerë ngrofin koltuqet në përzyra. Thët një gjej si vlare-vlares. Ore, mu e nga truar gotë me këtë pundi. Ik me mirat je në fshat, bildo mate,
Mil dhin, edhe t'gjo. Le mu e dhin e re, pas taj mil e o qu. Vete dhe. Si t'i gifshat? T'i gifshat e të vea ndek ka ka ardhur. Pse? Nase, nuk i ginase. Jo vetëm unë, pas ti nuk duhet i gësht. Le t'i gina ta. O... Po je vetëm, oj nane, je vetëm. Kjetë fortë mbrosh vota ti? Besoj që nuk kemi nevojë të shqetësohemi, na se gjithë fortët kanë ikur parlament, nuk ka më të fortë në rrugë. Çare? Po pëlqeu, po pëlqeu. Qys dorë, ore, ore ti ta bësh llafe me Edi Ramën, ajdi mbylli qezmën, ne popullit ofrim sy. Kshu e do veqa puna? Po çat bëu në nasi, 8 vjet na hangri shpirti që gjinaf qar, demokraci, demokraci, tani që ka hyrë majt malit, po bën një lloj si ai pari. Çare? E, më nga të rëmë shtetë, o vla. Ne, kam unë i pytje. Nëse bëdhaki, që fiton, që do bësh pos fitove? Po që dhe bëdhë dhe i ki shpi, do flejtë gjumë, që dhe bëdhë? Që dhutje? Ore, kam unë rjeku mërveshti, kam unë një pjotje të drejtë për drejtë, sotri. Juve vetë keni ngrën buk, dhe nëse keni ngrën pse, sotëri? Po kam ngrën dhe bukën time kam ngrën. Tërë bukën tonë kemi ngrën e vlore. Ti shumë mirë ke bërë, po ka ca nga ata që hanë bukën e tjerëve. E hanë, rrëm e pëqin. Rrëm, Mustafa. Po mirë, me që keni ngrën buka, do në i ka... Qare! Ore, po ca qi... Në i kafe, po thosha, do një kafe, me që keni ngrën buka. Se pim kafe, në ha e vetë, jate. Tani kemi një pytje të shpejt, zoti gjeqit, do t'je, që ti provojmë si inteligencën në kandidatit. Ja, ajde njërë. Ku kalon ti në përruke të janë dhe sef një grop, e ka sef një grop, sef një grop, aty. Qa mendon? Unë saher shof një grop të pambushur, mendoj që diku është një gjepin bushur. A. Mi... Atere zotëri, të bejë unë një pjetjem... Juve pse vendosë të jeni kandidati pavarur i bashkisë varur të Tiranës? Së të që bashkisë varur të Tiranës? Pse vendosë, po të nga thoni të vërtetën fare, ama? Unë e them të vërtetën, por nuk do qeshni. Ta shoj, mund për vete jo njerë. Sepse duhet bëjmë një qytet më të mirë për fëmijët tanë. Po është më shkrive o qutë, jove. Dhe duhet që të punoj për interesin e qytetarëve dhe interesin e përbashkët. A, po shohë, më folë këshuare. Ore, më folë këshu, gjera është të pista atje se ka grafë mi këtu, ore. Ore, të ty të kam parë një se s'me theti, mo. Të kam parë në Facebookur me ca quna këshiltarë të Saliut. Qysh është puna? Janë dhe atat pavarur, apo tisje varur akoma? Unë dhe miqtë e mi jemi të varur vetëm nga qytetarët. Mik, kam unë i pytje, të fundin base. Pse duhet votojnë ty, njëzit, pse duhet votojnë ty? Sepse ka ardhur koha të japim një shqelm këtyre partive politike, që na numrojnë si dele, edhe na ruajnë në qethin si dele. Pse, ju mendoni që politikanët në naqë... Qfaq për vete ati! Në qezin, po sotë, në qezin si dele, po kjo nuk ndodhë që, ishte me ne, Gjerë Bojaziu, palindej shumë, të takojmi, emision tjetër, palindej shumë, palindej, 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 pal